Në vim të procesit të buxhetimit buxhetor me pjesëmarrje, takimi i radhës ka qenë në njësinë administrative të Shushicës, ku nuk ka munguar pjesëmarrja e grave dhe vajzave. Administratori i kësaj njësie, Lutfi Lala, në nisje të takimit, i cili u realizua në formë bashkëbisedimi me përfaqësues të këtij komuniteti, falenderoi Bashkinë e Elbasanit, e cila gjatë këtij viti realizoi të gjitha kërkesat e komunitetit që më së shumti konsistonin në investime në kanale vaditëse, në rrugë, arsim dhe shëndetësi. Në fakt, unë e besoj edhe jemi nga njësia të cilat e kemi zbatuar, pothuajse ky pas shansin që ta besojmë këtë lloj aktiviteti që ne bëjmë sot. Për shembull, ne kemi qenë gjithë të ndërgjegjshëm që të thoshëm që projekti kryesor ishte që ne duam rrugën e Shushicës. Gjithë të cilët jemi dëshmitar që dua të falenderoj qeveria, kryetari i bashkisë dhe gjithë aktorët tjerë që e bën të mundur një objektiv që ne kemi sot realisht. Kemi thënë të gjithë se duke qenë që jemi fermer, duam gjithë vadisim. Unë besoj që Shushica, pse edhe Liza dhe Hajdarni, dhe një pjesë e shesenit, kanë vaditur në mënyrë perfekte, 100%. Nga ana e tij, nënkryetari i bashkisë Klevis Xhoxhi pranishëm në këtë takim edhe një herë vuri theksin tek premtimet e realizuara gjatë këtij procesi një vit më parë në njësinë administrative të Shushicës, duke thënë se këto realizime na bëjnë të vetëdijshëm se të gjitha kërkesat e bëra vitin e kaluar janë realizuar. Në lidhje me qoftë në investimet në infrastrukturë, në investimet në arsim, në investimet në ura, apo qoftë në shërbimet e tjera të pastrimit të vaditjes, na bën të gjithë të vetëdijshëm ato premtime dhe ato diskutime që ne bëm në vitin e kaluar po në këtë njësi administrative, ku u ngritën problemet e shumta dhe të gjithë jemi dëshmitar të realizimit të pjesës më të madhe të tyre. Neve jemi sot këtu për të dhënë llogari për atë çfarë kemi mbajtur dhe për atë çfarë nuk kemi mbajtur. Dhe njëkohësisht ajo çka është më e rëndësishme, jemi sot këtu për t'ju dëgjuar në lidhje me shqetësimet dhe problemet e juaja. Sa kaq kanë qenë vetë banorët e kësaj njësie administrative që kanë parashtruar prioritetet e tyre që më së shumti konsistonin në azhurnimin e tokave, investime në ujin e pishëm që sipas tyre her pas here vjen me ndotje, mungesën e ndriçimit në qendër të komunës, si dhe rikonstruksionin e betonit në urën e Gurrës, e cila si pasojë e shirave është shembur duke vështirësuar qarkullimin drejt qendrës shëndetësore. Desha ta falenderoj pra Bashkinë e Elbasanit me këto mbledhje që ban, edhe sjanon popullin për çka probleme. Edhe jemi shumë të kënaqur, një problem që ka qenë. Kemi kohë që edhe në fushatë disa ditë më parë për disa prita ke fumini. Të tokën atë të vjen mori 2 hektar tokë. Dhe si më parashikon që në dy vende shtëpia, në tokën që iku se iku. Dhe po fshati toni duhet dhe një park për fëmijë, se ka qeto, park. Pasi ka dëgjuar ankesat e banorëve, nënkryetari i bashkisë Klevis Xhoxhi tha se të gjitha këto kërkesa do të realizohen, ndërsa i vuri theksin tek uji i pishëm. Kjo gjë sipas tij do të realizohet fill pas ndarjes ujësjellësit fshat. Sigurisht jemi ndjeni të shqetësimit që ju keni për ujin e pishëm, qoftë nga luti që na ka bërë prezent, po qoftë nga institucionet e shëndetit publik, të cilët kanë bërë dhe monitorimin e cilësisë ujit në njësinë tuaj administrative. Uji në disa vende është i ndotur, kanë dalë analizat e ujit, por besoj, siç e dini, ujësi fshat, pra ju trajtoni njësitë administrative trajtohen nga ujësi fshat, i cili është në përbërje të 3 bashkive, të 3 aksionerët u mblodhën dhe ranë dakord që do të ndahen, pra gjithkush do marrë pjesën e vet të ujësit. Sot që flasim jemi në procesin e ndarjes së ujësit fshat, me të mbaruar procesi i ndarjes, kuptohet që dhe investimi në ujin e pishëm, i cili tashmë të gjithë dini është dhe një premtim i kryetarit të bashkisë për ujin e pishëm, dhe ashtu si kryetari i bashkisë mbajti premtimin për rrugën, të jeni të bindur që dhe problemi i ujit të pishëm do zgjidhet shumë shpejt. Sa për të mbarojnë procedurat e ndarjes së ujësit fshat. Pjesë e buxhetimit gjinor me pjesëmarrje janë edhe nxënësit e shkollave, 2 prej të cilave kanë marrë pjesë në këtë takim,
duke kërkuar disa ndryshime në ambientet e tyre në shkollë, çka u vlerësua dhe u premtua se do të realizohet nga administratori i kësaj njësie Lutfi Lala.